Kriza e veçanërisht vitit të fundit ka kthyer vëmendjen e bizneseve sikur më parë tek punonjësit. Me paga më të larta dhe shpërndarje në profile të ndryshme, sipërmarrjet kërkojnë të punsojnë sa më shpejt këtë fillim vit, të paktën 6200 individ. Në qoftë se përpara flisnim që vendet më të mëdha ose vendet e shumta ishin në industrinë përpunuese, tani kemi një ndryshim të trendit, ku kemi shumë vende të lira pune që janë në fushën e teknologjisë dhe informacionit, kemi në fushën e hotelierit turizëm, kemi në fushën e ndërtimit, pra kemi një trend më ndryshe nga ai i paraqitur kohë më përpara. Vendet e lira të punës janë shpallur tashmë edhe nga Agjencia Kombëtare e Punësimit dhe Aftësive, të ndara edhe sipas qyteteve. Është Tirana, gjithsesi dim që numri më i madh i bizneseve është i vendosur në Tiranë, po ashtu kemi edhe qytete tjera siç është Durrësi, siç është Fieri, edhe Vlora që evidentohen si qytetet që kanë numër më të madh të vendeve të lira të punës të shpallura nga punëdhënësi. Por në fakt kemi një fokus të veçantë për të rinjtë të vit, duke qenë që po zbatojmë dhe programin më të madh të rinjve, atë të garancisë rinore, kështu që fokusi për ta është i rritur këtë vit. Për të lehtësuar sa më shumë procesin e punësimit, tashmë aplikimet dhe gjithë procedura mund të ndiqet online nga punëkërkuesi. Tashmë çdo punëkërkues që ka dëshirën për një punë mund të hapi llogarinë vet në portalin puna.gov.al, të ngarkoj CV-n e tij dhe të aplikoj direkt për vendin e lirë të punës pa ndërveprimin apo pa pjesëmarrje fare të zyrës së punës. Për të zbutur sa më shumë krizën për fuqi punëtore, qeveria pritet të vërë së shpejti në zbatim edhe formulën trajnim duke punuar kundrejt pagesës. Skema do të bashkëfinancohet nga qeveria me sipërmarrjet.